Një ndërburimet kryesore të financimit të ekonomisë dhe krijimit të vendeve të punës janë investimet të huaja shumë të dëshiruara për çdo vend. Dhe kjo është arsye që tashmë prej vitesh në rajon është hapur gara ashpër e tërheqjes investitorëve të huaj. Por si paraqitet Shqipëria? Fluksi investimeve të huaja ka pasur rritje të vazhdueshme vitet e fundit, duke arritur në rreth 1.5 miliardë euro vitin e kaluar, niveli më i lartë i shënuar ndonjëherë. Ndërkohë që në fund të pjesës së parë të këtij viti investimet të huaja arritën në 750 milionë euro. Duke sinjalizuar se do të mbeten në kufi të vitit të 2023. Po ku po i hedhin parat investitorët e huaj? Më të rejsi është sektori pasurive të patundshme. Të huajt po blejnë prona në Shqipëri, kryesisht në zonën e Bregdetit, të nxitur edhe nga zhvillimi i turizmit. Në pasurit të patundshme janë orientuar 29% të totalit të fluksit të investimeve të huaja. Në vend të dytë është sistemi financiar dhe ai sigurimeve me 23%, pasuar nga industria nxjerrëse me 15% të totalit. Por cili është vendi i cili dominon investimet e huaja? Të dhëna tregojnë se Holanda po kryeson investimet e huaja direkte në Shqipëri për të pestin vit radhazi. Dominimi i Holandës në renditjen e investitorëve të huaj lidhet kryesisht me faktin se ky shtet është juridiksioni preferuar për regjistrimin e kompanive offshore për arsye fiskale, por edhe për çështje të ruajtjes së konfidencialitetit mbi aksionerët. Disa korporata të rëndësishme me aksioner të huaj në Shqipëri kontrollohen nëpërmjet shoqërive holding të regjistruara në Holland. Pas Holandës renditë Zvicra dhe në vend të tretë Kanadaja. Ndjekim deklaratat që kanë dhënë disa investitorë të huaj dhe rikthehemi. Nga pikpamin time si investitor, më besoj që jemi në një fazë pikpamje e provë. Për para se ishim ndoshe në fazën e adventurës, vetëm ata që kishin shumë guxim do vinin këtu, po tani shikojnë që, Bregdeti është i mirë, ambienti është i mirë, është sigurt. Për quhet investim klasike, ne mendojmë kur njerëz nga jashtë vinë, hapin një biznes, punësojnë njerëz, shesin diçka. Nëse quhet vetëm shitje dhe blerje pronësh, është diçka tjetër. Nuk do thotë që nuk është aktivitet ekonomike, por nuk është biznes klasike. Ke shumë investitor gatyrshë që vinë këto të bëjnë investimin më shumë këto, edhe Zoti Edi Rama kur ishte vizit në Turqi bashkë me Erdoganin, e kam bërë një deklaratë aty që turqë kompanjë, biznes turk, që vinë këtu ma shumë të bërë investim, edhe biznesmen e turk e ka marrë këtë tirje shumë serios, edhe gjithë muaj vinë ma shumë biznes këtu për bërë investim.